Në gjirokastër, organizatat e grave kanë si qëllim të rrisin rolin e tyre në qeverisën vendore. Një program i kombeve të bashkuara mbështet rolin e grave në këshillat e bashkive. Korrespondenti ynë Raimond Kola na njeh me këtë program. Në këshillin bashkiak të gjirokastrës, mjekja Vjollca Koko është një prej antareve gra që ngrej herë pas here zërin, sidomos për problemet e personave me aftësi të kufizuar. Duhet të shmangen pengesat për këta persona dhe të fokusohemi tek strategjia për trajtimin e problemeve të tyre, thot zonja Koko gjatë mbledhjes së këshillit bashkiak të gjirokastrës. Duhet të pasqyrohen edhe pengesat që ne kemi, qoftë kur flasim këtu për shëndetësi, që ne duam aksesueshmërinë, qoftë kur flasim edhe për arsimin, ne duhet të kemi aksesueshmërinë personat me aftësi të kufizuar. Unë mendoj se do të bëhet kjo harta e problematikës ku duhet të fokusohemi, ku bëjmë projekte, unë mendoj se duhet të fokusohemi edhe te barrierat dhe te aksesueshmëria për personat me aftësi të kufizuar. Por pjesëmarrja e grave në këshillat bashkiak në Shqipëri, të cilat janë dhe organet më të larta të qyteteve, mbetet ende e ulët dhe përfshija në diskutime gati e papërfillshme. Një vëzhgim i kryer nga antarët e projektit Lëviz Këshilltar në kuadër të programit Lëviz Albania në tre bashki të qarkut, pohon se pjesëmarrja e grave në diskutime është mjaft e ulët. Në tre mbledhjet e fundit të monitoruar në këshillin bashkiak të Gjirokastrës, asnjë antare femër nuk ka folur në mbledhjen e parë, ndërsa në mbledhjen e dytë ka folur vetëm një antare nga 11 të pranishme dhe në mbledhjen e tretë dy antare femra kanë marrë fjalën nga 10 të pranishme, vëren Lëviz Këshilltar. Programi i organizatës së kombeve të bashkuara UN-Women po mbështet krijimin e aleancave të grave këshilltare për të fuqizuar rolin e grave në disa rajone të vendit. Menaxherja e programit kombëtar Fiorella Sharsi thotë se në Gjirokastër aleanca e sapo krijuar sinon që të mbështeten gratë këshilltare për të adresuar më mirë nevojat e tyre. Për të bërë këtë aleancë që të funksionojë, si dhe për të mbështetur këto gra këshilltare, që të marrin vendime dhe të kenë një agjendë shumë specifike në lidhje me nevojat dhe prioritetet e grave dhe vajzave të Gjirokastrës. Zonja Shalsi thot më tej se gratë synojnë të ndërhyjnë në disa fusha, si përmirësimi i shërbimeve apo mbrojtja e grave nga dhuna. Disa fusha ku duan që të ndërhyjnë, përveç përmirësimit të shërbimeve, gjithashtu dhe mbrojtjes së grave nga dhuna, por edhe aktivizmit të tyre në lidhje me problematike specifike sipas lagjeve që ato përfaqësojnë. Këshillat bashkiak në Shqipëri dolën në zgjedhjet e fundit vendore nga lista të mbyllura të partive, duke cënuar garën e anëtarëve dhe ndonë se subjektet politike premtuan balancimin e këtyre këshillave me 50% në gra, në shumë njësi vendore kjo nuk u zbatua. Për zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raimond Kola.